di çfarë Gjej njërin që ka hyrë TikTok pa u sha. Fajri. O plak. Unë kur kam hyrë TikTok kam hyrë me video, unë mrapa kam fillu të sha se më shan karin. Po gjithë kush ka hyrë TikTok ka hyrë, qi motrën dil atje çoj lokacioni këtu, qi rob, qi Olsi, po, Olsi s'është Olsi s'është TikToker, burr, Olsi s'ka lidhje, Olsi s'është për show, Olsi rri live hy bën muhabet, unë po flasim për TikTok sa. Karin pjellë, çfarë po them? O plak. O bro, Olsi, nuk është kështu që Jo, se Olsi, të futesh te profili Olsi, Olsi nuk ka bën ai karrierë TikToku me ardhë aty ku është. Olsi ka hyrë në TikTok për shembull, po ta them unë, si shoku për shembull, si shoku Stresi, si shoku Klevio, si Ols Nazari vetë që e njohin çunat e njeh rrethi, nuk është se ka hyrë në TikTok të bë video, ose ka hyrë në TikTok i qi rob Grecës, i qi rob Farit, Filanit, Fistekut e një. Po jo, më jo se Olsi, Olsi është djalë mos ma vra për gjak, o plak. Ols Nazari djalë po qyrim. Po një që një shka Olsi në fisë, ja njeh gjithë Tirana. Ja, kuptoni do ça guçkari mor burr guçkari. Po ça guçkari, guçë si me hy fari tash thot jam çuni xhajës së Nikatilit, tregoj dy video të Nikatilit e keni 300.000 veta live-in o karme. Ju Nika, po se keni live-in 300.000 veta ju kam borxh. Po plak, unë po them me hy vet. Guçi erdhi tregoj për vizin për steltin, u, ku është Gucci pra? Qa i si i shitër aty po them, kush ka hyrë në TikTok? Mes ta kush do hyrë në TikTok? Olsi është nga Dibra me origjinë, po rrin në Tiranë. A si është puna, o Grese, çdo kush e ka nis, a kupton audiencën, o ka nis të dërgu histori, ose duke shaj, ose duke bo aktrim. Unë për shembull e kam nis Kush është? burgun, pastaj kam filluar të shaj. Po ta dish çdo kush ka pas pasojën e veta. Greca e pat fut, e pat fut në burg më vdek shënat. Kush? Gucci, ja pa lidh kamën. Po. E pat fut te komisariati i Fierit për pak. Po, e kam i shok akoma mrena unë për Gucci. Bambe Jo, vdek dhurë. shënat. Vdek familja, po. Se ti plotësoj letrat, ha? Po. Pa të marrë në qafë edhe mua plak më vdek familja. Dy veta i kapën e plak. Do Gjani doli për 6 ditë, kurse ai tjetri është akoma me kismet në fundi. Psa ajo ka ajo ka vetëm me zhanën në makinë budalla, ha? O bandit, e një makinë, po, një makinë tjetër ishte shumë. Ish desh me ik mos ja shini motrën mbledh apo. Sa më ndal po ik një shini. Ikëm ne o vlla, ikëm ne, ikëm ne, kur ikëm ne ky futi mu live tha ktheje, unë do ktheja, sa më tha mu, po shikonte kështu, okay, thash unë prit aty, e mbylli live-in, ky na hodh direkt policia lart, RNA, FNSH-ja, tre fugona, kari pi, dy Pasha Allah, Po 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 Pa besër, pa shi pa besër tek familja. Ai kesh ajo dy. O fire. Pasha Allahun mu kancer mu bëf ky ujë gjithë. Po ti as mor, aty as morëm si prej meje si si të hëngër bytha me shku aty? Po unë se di ja mor burr, di gjë unë tash i muhabete, se unë se kuptoj. Ky është i njëjti gjë si Klodi, hyn nga hiçi, do të shi rob, do të shi fisin, unë nisem për te Klodi, merr policia në telefon të paraqit në komisariat, shkojnë komisariatut. Ka dështu nusja thot Klod Osmanit për fajin tat. Po plak. Po më ka shah nga hiçi po, siç jemi këtu live ka thënë qi rob. Ja ku e ke videon i thash, çka kam bërë me këtë? Jo po e ke kërcënuar nëpër rrjetet sociale. O vlla, më ka thënë do të qi rob. Ka ardhur Tiranë, do të rraf dil. Ka shku në Lushnjë, unë rri në Tiranë, ky shkon në Lushnjë, thash. Tash im thot mu hajde në Durrës, unë vi me taku për qefi, thash, me sqaru muhabetin, merr policia, paraqitu në rajon. Shkojnë në Durrës, nga Durrësi shkojnë në Fier, qia rob. Rob mi jam i mbyllë, bro. Ka bo gabim, po, ja kom thonë dhe në privat, rob. E ke shajt për pari, po, gabim. Gabim. O plak, po na pra, na sun stre o bandit, shife tash. Qa, e, kjo Mili ka fiksim të pukjande, edhe Dionisi e ka qi para me, edhe unë e qiva, si ka mundësi? O, A ka një pukjand tjetër? O bandit, ngjo pak, ngjo pak. Gjoj, falë se nuk e dëgjova, lutem. Ishte edhe si Klod Osmani, edhe shqetësu pak, sepse e ke kërcënuar nëpërmjet rrjeteve sociale. Ah, pa, unë... A e kupton? Gabim, o më shumë, gabim. O, no, me modë, Klodit mu, më merr xhaja Klod Osmanit, mu më thonë mu çka kemi nipin tim. Por ti xha, kush je them unë? Xhaxhi Klodit, ngjothët lekët mua bethës, unë ti kam bërë letër do të çojmë polici. Ore për ça i them do më çosh polici? Se kështu kështu thot nipshin time filafi stek, o vlla i thash nuk kam bërë gjë. Me nipshin ta ta shaj fare. Videon që Klodi, Klodi ka qenë me policin në komisariat, merr polici thot paraqitu këtu. Thot. O grejt se po kujdes. Se unë këto gjona them, unë s'besoj kështu gjonash me, me, me biseda me kështu. Po s'ma nxjerrë me vërtetim unë se di se unë s'po them tash se Klodi është më i mirë se ti ose ti je më i mirë se ai. Po unë s'besoj o plak. Ore pasha, kanë vdek çat kem shtëpi, i madh i vogël mos i pasha gjallë. Rob të motra, rob të motra unë ta them një gjë fare, rob të motra nuk e di po Grejt e dulve se sot në Tiranë pa trop. Unë i kisha unë me Gjoj se po do fare, po them dhe gjë, po them dhe gjë. Ja ku jemi këtu. Ja qifsha familjen, goj merre stresin telefon se ka qenë prezent me mu kur ka marr policia. Ja ku jam këtu. Shife. Oh. Merre tash në telefon. Po do të kollaj tjerë se ky apo se ky puna me rreth ka ca çuna që e mbrojnë se ky sa rreth ka i me dal tek pullë, tek pullë e qin mbyllë është karravisin. Por, gjoj sekondë tash. Po, këto se dalin gjithë si puna ime, sikur dalin unë, ky s'del si ka e rreth me vërtet. Ka ndryshime, ti pse mbroj njerëzit mu, ka ndryshim. Ka ndryshim pse mbroj njerëzit mu vllai se ma kanë thënë. O plak, mos sha njeri, mos i bjer njeri unë qafë. Po çfarë të bëjmë tash? Të vi nga hiçi o bandit, më fal, o far, ose po përmeni X. O filan, qifsha rob, po unë s'jam kar, çfarë ti them unë atij? O vlla kam i hall për çfarë e kam sha farin në rob. Po ti qift rob prap. Ça ke filani, ça ka filani me ty, thot ai? Se di, them ka sha, po qi rob, qiu motrat. Ti ku falesh ti është kardhat, pa ne ti ke pak sigurisht se falesh ke ai. Ke baba. Me rob shpije, me rob shpije se, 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 se t'ja u thom një zonë rob të motra. Me rob shpije grejt se shaj si e kanë domen e me tram, vdek familja, nuk ka njerëz si të pështo. Pasha kohë. Normal, normal. Jam, jo, jo, jam dakord. Po tashi, logjika jote që është me norma, pa të ram qaf. Tashi, nëse kanë ndanë njëri trurin, O vllai, pa i bëj gjë, me rob, o vllai, jen rob të motra ja kom thon privat, më vdek shët, a e ke shajt i parë me rob, po, më vdek familja e gabim o bish. Nesër me thonë më gabim, thonë jam gabim o bish. Po, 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 sekond, ali si është puna? O, o ti, o, o, o bandite, me desh mira këtij ja ku on ky, kush është ta mbrojt tani, i bin. Pavarësisht se ç'a bëhet më vonë. Ore një që kanë da min, ore gangsterët nuk merren me ne, o bish. Bravo, ata atë atë të, o shok atë të zbrit, atë të zbrit në Anvers, në Holland, në Rotterdam, të zbrit paletat me mall, e na për na për Spanja. Do rrinë ato të çajnë kajm në fajin. Punë ka me fajin ai. Me shpalë. Kot, ai ai ka arrin 2 milionë share mall. Te Acidi fale, më ti që thu kush falet ky, falem te Acidi. I pari, pastaj kaloj 2-3 shkallë. Kush o, kush o Acidi më por se të keni me me çdo emër Acidi. Kam bërë ëndër, ja keni çi. Pastaj mbrapa privat o bandit, do të pastaj do më thush, a ke drejt kush të mbron ajo dhe a prek dot njeri, o s'prek dot njeri mrena. Greca, si ta si ta thash vëlla, me nda kush mendin nuk ka njerëz të pshto. O bandit, gjoj sekond, çfarë s'po kupton. Ore, me nda kush mendjen vjen njëri me lek, thotë do të shi robt të hedh në erë. Jam dakord. Po them, mos me ra tjetrit në qafë unë i jo, jo, mos me ra në qafë tjetrit janë rregull o bishë, s'ka pse më bëra kush. Ore, po si të vitë, o bandit, me kaq, o bandit, kaq konfidenca sa ka me ty, kaq konfidenca sa ka me ty, o bandit. O bandit, kaq konfi, kaq konfidenca sa ka me ty, me të marrë dhe ty që s'kam në konfidencë, me thënë, o bandit, kam i hallë, vllai, çka ke? Ore, ky fari i qifsha, robt është mram qafë për ditën e këte. Edhe ti që s'më ke gjë më thu, prit se do të ndihmoj unë. Po tash ç'a të them unë ti, fare që ka mirë ta ka bë. A gjyti prep Juli Cezari Luan se pash. Jo, jo, veç atë çfarë. Ah, e, no me motër më rrës, si Ose him da, him da live çuna se më ka bëj punë, po ju marr mbrapa. E ka punë se të mos kot hyrë se po thomin, hajde. Prap. Dila, dela jashtë legend. E, me rob shpie ke nga që të më gres nënë e motër, si ty si mu, ore vesh ti presi, në plak ngel pa vesh. Se qa po ti pastaj? O plak, ke i ulin, po ke i ulin, ore ke, ke i ulin, o plak. Po. Ke, që Juli për shembull nuk ka lidhje fare me këtë lloj bote, nuk përzihet, me dash Juli për shembull. Mos përmend emra, kujt dojti më të fortin në Shqipëri, më të fortin, më të fortin, nxirre shifa, i bën dot balla jo. Po muhabeti është që si ke pati të komentojnë herë. Allah, çunat hyn tu, ka çuna që janë kanë miliardat, e ke makan të fake, ke Julin për shembull që ka punë për Terezina, gjun nga Iloan, e ikën punë vet si akarjas për famas për ti gjë, gju për çep kajde, ka, ka adrenalin o zemër vllajt, adrenalin. Se kur lunë bi gjë, ose kur qi pill, Nuk e ka adrenalin fa. Ose kur jes me motor. Jo. Jo, unë se unë kam bërë muhabet me Julin, me rob. Ose ka adrenalin ose gju për qinaf, o shoku. Bravo, jo gju, a di çfarë thotë, me rob shtëpie, edhe kur merr në telefon thot për shembull Fajri thot më duket shumë pozitiv, ai as nuk të shkru fare se gjë, vjen të shikon kështu e di që je i drejtë se o plak, se dia ke bën herë muhabet me Julin, vdek familja, për pasha Allahun është një nga njerëzit më të zgjuar në Shqipëri që ke njohur ndonjëherë. Nëse.